Erdhi nga Londra për të investuar në Shqipëri, biznesmeni përballet me të papriturën ja goditja rëndë që mori. Një bujtin është djegur në qafthore afër thethit në Malsinë e Madhe. Bujtina ishte në ndërtim e sipër nga biznesmeni Gëzim Olaj që kishte ardhur nga Anglia për të investuar. Bujtina ishte në fazën e fundit, por tashmë dëmi ekonomik që është shkaktuar është 3 milion euro. Mësohet se djegja është bërë gjatë natës me benzin nga persona ende të pa identifikuar. Ka ardhur nga Londra për të investuar. Është i qëllimshëm sepse e kanë djegur me benzin bujtinën time. Nuk kam pasur probleme dhe as përplasje me kënd dhe nuk e di se kush mund ta ketë bërë. Mund t'jetë bërë edhe për çështje konkurrence, por për momentin nuk kam asnjë dyshim se kush mund të jenë autorët. Dëmi që më është shkaktuar ka vlerën e 3 milion eurove për afërsisht, sepse më kanë djegur gjithçka që kam patur, lokalin e vjetër edhe ndërtesat e reja që kam bërë dhe ato që ishin në ndërtim e sipër, u shpreh ai.